Në kujtesën e kombit shqiptar, janari troket me ngjarje të mëdha, lindje dhe vdekje heronjsh, beteja të përgjakshme dhe kthesa vendimtare, përballje me hordhitë osmane dhe pushtues të tjerë. Luftëtarët e paepur frymojnë brenda këtij muaji takull, I cili shënon ndryshimin e çdo viti të ri. Në janar të vitit 1468, ndërroi jetë heroi I kombit ton, arkitekti nëntori të parë, princi I Arbëris, Gjergj Kastriot Skënderbeu. Në janar të vitit 1822, u vra nga hordhit turke Luani Epiri, Alipash Tepelena, themeluesi pashallëkut autonom të Janinës. Dinakria greke dhe pabesia osmane u bashkua në gostin e pikëllimit shqiptar. Pas vezirit të ndritur, ra edhe pashallëku, deri atëherë një qendër e zhvilluar dhe e begat e Ballkanit Perëndimor. Pashai me dy vdekje, Tepelena si me dy varre, nderet si hi e frikshme, mi fronet e atyre që nxituan ta largojnë nga jeta. Ai vazhdon të jetojë. Sepse emrin e tij e gëdhendi me majën e shpatës në muret e kohës. Po një janar, lindi ati pavarësis, Ismail Bey Kemali, dhe në të njëjtin muaj, në vitin 1919, ndërroi jetë në qytetin e Perugjas, tradhëtarët I përgjonin çdo hap e çdo fjalë, e helmuan intrigat dhe pabesia antishqiptare. Edhe Bajram Curri lindi një janar, luftari I rezistencës anti-osmane dhe anti-serbë, Në janar lindi edhe Isa Buletini, karahu I djathtë Ismail Kemali, luftëtari legendari Mitrovicës, djepin dhe arkivolin ja rezervoi I njëjti muaj. Në janar të vitit 1916 u vran në një prit pabesie nga forcat malazeze. Pas çdo lisi të prerë shpërthejnë filizat të rinj. Në janar të vitit 1899 u themelua lidhje PEJ-s. Pikërisht një janar u mbloth edhe Kongresi I Lushnjës, I cili mori vendime të rëndësishme për mbrojtjen e territoreve shqiptare dhe krimin e shtetit modern. Në muajin janar u arrestuan rrethana pabesie luftari heroik Prngcali, bashkë me trimat e tij. Regjimi komunist I pushkatoi ata që kishin derdhur gjakun për të mbrojtur trojet antare. Në janar të vitit 1999, trupat fashiste të Slobodan Miloševićit organizuan masakrën e Reçakut. Burra, djemë dhe fëmijë kosovarë mbytën nga gjaku, u coptuan nga plumbat dhe bajoneta. Në janarin e vitit 2011, bulevardi para kryeministrisë u pushtua nga krismat dhe përleshjet e dhunshme, u trondit qyteti I Tiranës dhe gjithë Shqipëria. Lufta për pushtet u mori jetën katër qytetarëve të pafajshëm. Është I hidhur janari, I ftohtë dhe I përgjakut. Faleminderit.